Vedem pozicionăm edhe un si drejtori si ministri. Hajde rreshto edhe me ne, ha. Kapin. As a professor shpuna, kështu që në rregull je. Gati. Me kë gati, atëre ishim në takim me drejtuesit kryesor të policisë për të folur për detajet e fundit të organizimit të unë do quaja festës që ka Tirana në datë 25, pra pas nesër, që me rastin e finales së konferencë ligës të Kupës Europiane, midis Feyenoordit edhe Romës. Jemi këtu dhe do të jemi këtu për të kthyer atë ditë në një ditë të vërtet feste për gjithë Tiranën. Po parashikojmë çdo gjë në detaje në mënyrë që mos të cënohet askush në këtë festë madhe. Besoj se çdo gjë është nën kontroll dhe do të jetë nën kontroll. Unë përfitoj nga rasti për t'i bërë thirrje edhe një herë të gjithë shqiptarëve që nuk kanë biletë dhe që nuk janë në Tiranë, mos tentojnë të vinë atë ditë në Tiranë, pasi Tirana do të jetë në dispozicion të tifozërive të miqve nga Rotterdami dhe nga Roma, por edhe të gjithë atyre shqiptarëve që kanë një biletë dhe të duan të vinë të shohin ndeshjen, ta shijojnë ndeshjen në stadium. Gjithashtu përfitoj nga rasti që t'i bëj një thirrje të gjithë bizneseve që nuk kanë lidhje me finalen, pra që janë restorantet, pra ato që kanë lidhje janë restorantet, baret, gjithë bizneset e shërbimit, por t'i bëj thirrje bizneseve tjera si që janë bankat apo zyrat të ndryshme private, që ashtu si që ne kemi bërë me institucionet publike, apo me shkollat, ta bëjnë dhe ata, pra ta shpallin një ditë pushimi, ditën e mërkurë, pasi do tjetë, si që tash, edhe e paralizuar përsa i takon qarkullimit të mjeteve e gjithë Tirana. Gjithsesi, ne kemi marrë masa që çdo tifoz, çdo mik që vjen nga Rotterdami dhe Roma të ketë dyert e hapura dhe të ketë të gjitha kanalet e dedikuara në mënyrë që të aksesoj Tiranën në formën sa më të lehtë edhe sa më të kollajt. Kështu që këto ditë kemi qenë gjatë gjithë kohës me të gjithë drejtorët e edhe me strukturat e tjera bashkë me UEFA-n, me FSHF-n, me Bashkinë e Tiranës, që jemi shumë ngushtë në rakordim të gjithë detyrave që kemi, pikërisht që ditën e mërkurë ta kthejmë në ditë edhe të martën, sepse festa fillon që nesër, ta kthejmë në ditë feste të vërtetë dhe të mos cënojmë asgjë për sa i takon sigurisë të gjithë secilit nga sportdarësit. Kështu që kush, cilat rrugë do të jenë bllokuar, pra qarkullimi do të jetë i pamundur dhe kush do të lejohet lëvizjen duke filluar nga urgjenca. Pra, po e përsëris edhe një herë. Nga në Tiranë mos hajdeni. Pra, në qoftë se nuk keni biletë, mos hajdeni ditën e mërkurë në Tiranë sepse do jetë bllokuar. Në Tiranë do të qarkullojnë ata që kanë një biletë, si dhe tiranësit kuptohet në zonë pedonale e gjitha. Kështu që unë i dekurajoj të gjithë shqiptarët e tjerë që ditën e mërkurë mos të tentojnë të vinë në Tiranë, sepse Tirana duhet dispozicion thash të gjithë atyre të miqve në radhë parë nga Rotterdami dhe nga Roma, po për të gjithë atyre që kanë një biletë duan të vinë të shijojnë ndeshjen këtë finale të madhe. Zoti ministër, a keni pasur informacione nga autoritetet italiane apo holandeze në lidhje me tifozët e dhunshëm të cilët mund të vinë në Shqipëri? Dhe nëse po, si do të veprohet me ta? Do ndalohen në aeroport apo do mbahen në vëzhgim? Ne kemi kohë që punojmë në bashkëpunim me policinë qoftë Rotterdamit, qoftë Romës. Na janë bashkuar këto ditë ekipe dhe nga Rotterdami dhe nga Roma të policisë të tyre, në mënyrë që të koordinojmë të gjithë veprimet për të parandaluar çdo situatë të pakëndshme. Sigurisht ne nuk mund të ndalojmë njerëz të hynë në Shqipëri dhe të vinë të shijojnë, por do marrim masa që të parandalojmë çdo akt dhune apo çdo nxitës dhune në mënyrë që mos të degradojë pasaj në probleme të tjera që i kemi parë në të gjithë finalet në Europë apo në botë, edhe ndodhin në situata të tjera. Pra kemi marrë të gjitha masat për të parandaluar këtë gjë. Thash, kemi në pjesë të ekipit ton,
janë edhe përfaqësues policisë, qoftë Rotterdamit, qoftë të Romës. Zoti Ministër, evenimentet e tilla sigurisht që kanë edhe një trafik të shtuar, le të themi, të automjeteve, pasi shumë prej tifozëve dërhuin mjetet e tyre, por marrin edhe automjete me qira. Është menduar një vend i dedikuar për parkim apo hapësira të dedikuara gjatë rrugëve të kryeqytetit? Absolutisht po, prandaj thash që në mënyrë që ta administrojmë sa më mirë atë ditë, ne kemi shpallur si ditë ku bllokohet qarkullimi i automjeteve në Tiranë dhe i hyrja për Tiranë dhe i dedikohet vetëm atyre që kanë një bilet apo që vinë për të parë, për shijuar ndeshjen, qoftë nga Rotterdami, qoftë nga Roma. Kemi pa diskutim hapësira të dedikuara për parkimin e autobuzave që do vinë në mënyrë të organizuar qoftë nga Durrësi, qoftë nga Rinasi. Kemi hapësirë të dedikuara për të lënë mjetet e vogla, pra veturat, për çdo sport dashës që do vinë ta shijojnë i huaj, radh par, por dhe ata që do vinë ta shijojnë në stadium, ata shqiptarë që do vinë ta shijojnë në stadium ndeshjen. Kështu që harta është e plotë, sigurisht do bëhet publike, por e gjithë struktura jonë e policisë bashkëpunime, policinë bashkiake, në bashkëpunim edhe me institucionet e tjera, ka koordinuar çdo gjë në mënyrë që kjo situatë të manaxhohet sa më mirë në lidhje me trafikun e shtuar që do kemi atë ditë. Sidomos edhe diçka tjetër, kemi marrë masa që i gjithë fluksi i jashtëzakonshëm dhe i paparë ndonjëherë për Shqipërinë për sa i takon në fluturimeve që do keni brenda një kohe fare të shkurtër, brenda ditës, pra të datës 25, të manaxhohet gjithë ky fluks njerëzish që do vi, të manaxhohet në mënyrën më perfekte, në mënyrë që mos kemi asnjë situatë që do të sillte qoftë në vonesa apo qoftë edhe në një rrëmuj që mund të shkaktohet në këto raste të pritshme. Pra, besoj se koordinimi deri tash ka qenë në masën. Dhe një pyetje të fundit për ato kategori punonjësi që do të jenë në punë, për shembull mjekët, gazetarët apo punonjës të tjerë, do lejohet të kalojnë me ndonjë autorizim apo diskutim? Pa diskutim, ata që do jenë në punë, nuk diskutohet që do lejohet, sikundër dhe kush do të dalë nga Tirana, pra për të dalë, do ketë kanalet e daljes. Por ajo që do blokohet hyrja dhe qarkullimi brenda në Tiranë. Kush ka për të dalë nga Tirana, patjetër që ne kemi pak hallin ton, zotë ministër. Ju media, vetëm ju mos keni hall se ju me një mikrofon nuk keni nevojë as për autorizim, sepse nuk zbesoj se ju kanë lënë një herë. Edhe në situata të pandemisë, edhe në situata më vështirë që ka pas gjatë kohës pandemisë, nuk e kanë lënë njerëj, kështu që për ju e keni atë karta bjangën, nuk. Faleminderit. Faleminderit.